Fatos, Urna. Cili është mesazhi i fundit që e ke shkëmbyer me bashkëshortën, na trego tash. Mesazhi? Telefonin, po. Apo bëj shikat. Jo, garant. Kamera. Pret një rrës, më së gëtë. Pret një rrës, më së fshi. Jo, më së fshi. Ale umën, po më vra njefëcëm, okej. Qish? Ale umën për qikën, po më vra njefëcëm. Tu do është më ardhë këto. Si jetojmë bërnicë, bashkë, ale umën në... Që, këshire, ale umën, po më vra njefëcëm. Okej, do me thanë, njejti kemi mesajët kështu. Po da është normalja.